interpretimi, avancuar... ta hymë tek perceptimi dhe interpretimi. Marim tani Ilir Medën në analizë, por kjo ishte shumë rëndësishme, unë doja ta thoja këtë. Njëri nga këta të dy, se të dy nuk kanë drejtë. O Altin Dumani është i vërteti dhe Ilir Meda shpif për Altin Dumani që i ka quar njërës, i ka thënë hik jashtë, pra i ka ofertuar, sepse Altin Dumani nuk do që të përplaset me Ilir Medën gjyqësisht, pra me ligjë, që ta qoj para gjykatës do të shmangi dhe do të thotë hik jashtë që unë mos të të arrestoj, dhe mund tjetë dhe kjo skenar, dhe Ilir Meda ka drejtë, ama Altin Dumani duhet ikin që ose ka bërë këtë komplot edhe këtë mënyrë, këtë skenar. Kjo është gjëja më e tmerrshme, kompromentimi më i tmerrshëm i morali të spakut. I bie që Altin Dumani përgjigjet për çdo deklaratë të politikanëve. Nëse është e vërtet kjo gjë, se këtu nuk është deklaratë, ky bën një akuzë, Ilir Meda bën një akuzë sot, të drejtë për drejtë, i thot Altin Dumanit, më ke dërguar njerëz për të më dhënë mesazh ik jashtë. Dhe unë nuk jam, thot, tha një shprehje për të mos bërë cilësime vulgare, se çaj jam unë, tha, që ti ik jashtë. Pra e sfidoj. Praktikisht, Meta fletë si kur ka të drejtë dhe është i besushëm në atë i thotë. Atëherë Altin Dumani duhet provoj me fakte të kundërtën që thotë Ilir Meta. Dhe në qovë se Ilir Meta gënjen, qkoj Ilir Meta para ligjit për këtë gënjeshtër dhe këtë mënyrë akuzash spekulative ndaj kreut spakut, ose së kreut spakut t'japi doreqen edhe t'ja lëri vëndin dikuj tjetër në qovë se ka bërë këtë skenar duke i dhënë Ilir Meta së mundësin t'iki jashtë që të mos përbalet me ligjit. Kjo përsa i përket asaj që tha Ilir Meta sot, se për mua kjo ishte më rëndësishme sot. Se etiketimet pasta jo dumane këto janë folklorizma që asti më impresionojnë asë biles është e qardhur mënyra se si një ish president, një kryetar parlamenti, apo ish kryeminister, flet në këtë gju, në zhargon gangsterësh rrugësh, me shantaje dhe me mënyra nga më të rëndomtat. Se vim tani të analiza politike. Kjo është analiz politike. Ky standart është standarti më i ullët në politikën shqiptare. Me ofeza, me kërcënime, me shantaje, me nënkuptime,